Në Tiranë, kuvendi debatoi sot përsëri për hetimet ndaj aferave korruptive me energjinë elektrike dhe kompaninë e shpërndarjes ÇEZ. Kontrolli i lartë i shtetit paditi ministrin e energjisë Damian Gjiknuri për shpërdorimet e tyre që kanë dëmtuar arkën e shtetit me afro 479 milion euro. Njofton nga Tirana korrespondent ynë Iliriana Golli. Parlamenti shqiptar debatoi sot me tone të ashpra mbi hetimin ndërkombëtar që ka kërkuar opozita ndaj abuzimeve me financat e ish kompanisë çeke të shpërndarjes së energjisë elektrike ÇEZ. Deputetët e opozitës protestuan se kërkesa e tyre për të futur projektligjin e saj në kalendarin e parlamentit nuk u plotësua përsëri. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Edi Paloka, tha se javën e kaluar socialistët nuk e futën në rendin e ditës me procedurë të përshpejtuar, ndërsa sot ata nuk e futën as në kalendarin afatgjatë të punimeve normale të parlamentit. Është ai përgjithësi kryesor, edhe po ta bëjnë atë kopturgu. Është Edi Rama dhe Ilir Meta, dhe këtë e kanë kuptuar tash të gjithë shqiptarët, nuk e fshet dot askush dhe nuk e heq dot askush në përgjithësi. Sa do të përpiqen me procedura pa procedura. Opozita ka kërkuar që kryetari i parlamentit Ilir Meta të jap dorëheqjen si i përzier në këto afere korruptive nga koha kur ishte ministri i energjisë, në mënyrë që prokuroria të hetojë Ilir nga pa pengesat që ai mund t'i sjellë. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Gramoz Ruçi, tha ndërkohë se kërkesa e demokratëve për hetim ndërkombëtar përfshin vetëm pikën e fundit të marrëdhënieve me ÇEZ-in. Duani hetim, çfarë hetimi duani? E keni lexuar kërkesën që keni bërë? Ju duani hetim për pikën e fundit, kur ÇEZ-i ishte varrosur. Pse? Se ishim lënë në pushtet që janë zgjidhur me marrëveshje. Në qoftë se ju jini për një hetim të gjithanshëm, të plotë, ndryshoni objektin e hetimit. Kontrolli i lartë i shtetit denoncoi dje për ndjekje penale ministrin e energjisë Damian Gjiknuri dhe juristen të cilën përgatitën kontratën e fundit për mbylljen e konflikteve me ÇEZ-in me shtetin shqiptar. Kontrolli i lartë i shtetit deklaroi se dy zyrtarët i shkaktuan arkës së shtetit 479 milion euro dëme me kontratat që hartuan me ÇEZ. Ministri i energjisë Damian Gjiknuri deklaroi se akuzat nga kontrolli i lartë i shtetit ndaj tij janë sulme të pastra politike nga ana opozitës dhe se ai nuk ka shkelur asnjë ligj. Qeveria shqiptare është sovrane dhe nuk ka shkelur asnjë rregull, siç edhe në raportin e KLS-s nuk përmendet asnjë ligj, asnjë rregullore e shkelur për procesin e negocimit. Po kjo është thjesht një fletrufe politike me synimin e qartë për të goditur qeverinë shqiptare. Shumë e vërtet, këtu synimi është për të demaskuar gjoja në thonjza qeverinë, për të mbuluar zullumin tuaj që e krijuat në ato 4 vjet. Qeveria dhe opozita po shkëmbejnë akuza për afera korruptive me ÇEZ-in, nga privatizimi operatorit të shpërndarjes së energjisë, puna e dobët gjatë 4 vjetëve, dështimi dhe prishja e marrëveshjes dhe deri tek futja e kompanive të ndërmjetme për të mbledhur faturat e papaguara. Socialistët pohojnë se një hetim ndërkombëtar për çështje të brendshme do të ishte antikushtetues, ndërsa juristët pohojnë se hetues ndërkombëtar mund të ndihmojnë grupin e hetuesve shqiptar, madje qeveria ka kërkuar tashmëndim në këtë formë nga qeveria amerikane. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.